Viti mësimor në Bashkinë Durrës ka nisur me 24 godina jo funksionale, pasi janë në proces rindërtimi apo rekonstruksioni, si pasojë dëmtimeve të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Më problematike situata paraqitet në zonat periferike. Kështu, banorët në Manës dhe Shkafan janë të detyruar të bashkëtojnë me nxënësit, pasi oborret janë të mbushur me kontener ku jetojnë familje të prekura nga tërmeti. Në mjedisin e jashtëm të shkollës nëntëvjeçare Zyber Sallaku numërohen me dhjetra të tillë. Banorët tregojnë se është mjaft e vështirë të jetojnë në këto kushte, pasi ju duhet të ndajnë territorin me nxënësit e shkollës, me rrjeta hekuri në mënyrë që të mos ketë përzierje midis tyre. Ata thonë se nuk dinë edhe për sa kohë duhet të qëndrojnë këtu, pasi nuk ju është caktuar një afat, duke bërë që gjendja të jetë kritike, si për familjarët që jetojnë në kontener, po ashtu edhe për nxënësit e shkollës. Asnjë zgjidhje, nuk kanë ardhur të na pyesin se çfarë radhë kini. Ashtu, lava mani më shprish, e kam marrë atë në telefonat të bashkisë, nuk më shpërgjigj fare. Më tha që mere ti ustanë, me qatë të marrë ustanu, me një pensionë, vetëm pensioni kam i lachet marrë. Nuk në kanë dhënë asë i dhoj përgjigje, gjerë në sotë. Shkova ty, është shumë e vështirë, se një mbyllë të mamë si në burkë, se gjunafe dhe ato janë kalamaj, pse të ashtu ma, të rinë në vëshërsi tonë. E dim të gjithë se si jetojmë këtu ne, me një kotec të vogël unë, një kotec i vogël është 2 me 2, me ilaqe jam, e së mund jam, me shkop jam, me gjitha, me zemër, me vdek, këtu do më qisi në borë. Kontenerët janë vendosur në borin e shkollës në vjeçare Zyber Sallaku që në dhjetorin e një viti më parë. Megjithëse ka rinisur viti i ri mësimor, nxënësit dhe banorët e dëmtuar nga tërmeti vijojnë bashkëtesën deri në zgjidhjen e situatës, e cila për momentin nuk ekziston.